nice to see him after some base to try to catch him. I love him. Anyway. E kam tashmë me baton. Kam mik. Do të bësh përkthimi se nuk din anglisht njerëzit ose i kanë mosha. Hajde se do ta bëjmë përkthim çan. Ndihmoj. Okej. Do bësh ti apo i dirit? Lutem. Çani. Po baton. Këtu je çështja serioze dhe të belni çesharak dhe të pa emancipuar nëse nuk e kuptoni esencën e asaj. Për arsye se nuk është kjo çështje veç e bërthamës se ke vënë titullin baton Agjiu punon për Beogradin Shakra apo e vërtet. Dhe përkthimi dhe esenca e asaj që thuk ti nuk i ka shku dushanit. Vetë boni ma serios të kjo pikë. Dhe... Më falë bëtoj, që se kam punoj... I që se kam punoj gabim, a thuaj, po... Nga mënyra se si fori... Po gabim, po përkthimi është brutal. Përkthimi tuj? Po s'kam përkthyr gjuhë në titra? Mo, nuk thash ti. A, Karamuqo? Po, i Karamuqo si ishte i shkurt, i... Sentencioze dhe... O, baton, digjo, Arjani, Karamuqo nuk është përkthys, ma bën mua miqësisht të gjë, asë nuk paguat për që përkthys. Ma bën miqësisht të unë zdi anglisht, të shfatkesia ime që zdi anglisht. A, ma the bëhet shkurtër. Të shkurtër, shkurtër, i thashun të bëjt shkurtër. Atëve të kaloj e ke kula, unë nuk jam i besush. Atëve e kula. So please, Dushan, can you explain to our studio what was your opinion yesterday, 2 days ago, in the interview about Mr. Hajiu? Okay, I'm really young guy. But, basically, I made a mistake, you know, sometimes it's not for joking. Por un bëra një gabim të njerës, s'është për loj. In the studio, between me and Ostrich. Dhe një studio mes me dhe një kolegu tjetër? But anyway, my point is that Baton Hajiu is a really, really informed guy. Por pika e ime është që Baton Hajiu është një njeri shumë informuar dhe njërë. And this first, and the second, about that concrete papers. Dhe pika e dytë për intervjistën? I really was not informed from any other media in that moment, that from only from Albanian Post. Unë nuk kam qenë informuar nga asnjë media tjetër në atë kohë, vetëm nga Albanian Post. That he is really well informed and better than me about Belgrade. That was my point. Dhe pika ime ishte që unë lexoj Albanian Postin sepse për disa gjëra ai është më informuar se unë për ndodhit në Beograd. But anyway, the point was that he is really well informed, that I'm trusting to that. But in that moment, I dislike to discuss that because you know very well who was in studio. Por duhet kuptoni kontekstin që unë po flisja për atë që ishtë në studio dhe nuk ishtë asë një gjë pejorative me Batonin, por duhet të rejtë që ajo është një media informuar dhe Batonin është një gazetari informuar. Pra, ishte duke për shaka, Dushan. So you are joking? Yeah, sure. Po, ku bëhe shaka. As young guy, now I learned something. Never joking with the politicians. Si i rishë jam në thërza, kam kuptuar një gjësë, duhet me lujt me politikanët dhe me politikën. Nuk ka asi problem, mua për që u shumë, pojtë Dushanit. Mr. Chani, he liked a lot, he has not a problem with that, not a clue. Unë thjesht u bura kuriosit, se... I just became curious about what you said. Publiku që i rrjeteve sociale... Because the public in the social networks... E kishte përkthyer të gjithën këtë, si batoni... Batoni traftar, batoni që punë për të dorarit. Translated all of this like Baton is the Serbian guy, the betrayer. Traitor. Dhe kur unë ja qova Batonit vizion... And when I send it to Baton the video... Video në emisioni që ishte Dushanit. The video, your video. Batoni me tha, po që kemi brej që ma dërgoni këtë video kaj shumë? And he said to me, what happened that a lot of people is sending to me this video? Pra e ka dërguar gjithë Shqipria. So meaning a lot of people from Albania sending to him the video. Tani pyetja ta bëjmë tani, dakord, Dushani e sqaroi. And now the question is, you made clear the first point. Bukur, pyetja ime tani është serioze dhe e thjeshtë. Now the question is serious. A punon Batoni për Beogradin, fshehurës dhe nëzdim gjë apo jo? It's Baton an intel guy for Belgrade or not? You know, I know that Baton could cope with that.
A few years ago, I had a similar situation. I made one photo with Ramush Haradinaj in Tifani. Shiko, batoni do më kuptoj mua, sepse edhe unë kam pas një situatë ngjashme, para ca vitesh bëra një fotografi në restorantin Tifani në Prishtinë me Ramush Haradinaj. Po? And in that moment, all media in Belgrade, including officials, are trying to present me as the traitor, somebody cooperating with the bloody Kosovo's Albania. Dhe në atë moment, unë u gjenda në këtë pozicion, pasi mediat në Beograd më akuzonin si tradhtar dhe si njëri që bashkunon me ata që kanë derdhur gjakë serbësh në Kosovë. You know, for me that's something usual, normal. Për mua kjo është një gjë normale, thotë. My response was to go on inauguration of Hashim Thaçi as the president. Dhe përgjigja ime ishte pjesëmarrja në ceremoninë e inaugurimit të Hashim Thaçit si president. Ah, dakord. Why? I'm the traitor because I'm really recognizing reality. Në qoftë se përgjigja ime është pse, sepse unë jam, nëse unë jam tratar sepse njoh realitetin që ka ndodhur në Kosovë. Just to clarify about the baton, this paper published in the so-called eight points. Now I'm trusting to him. Tani duhet sqarojmë atë që është thënë. Unë i besoj Batonit. The discussions. Një sekond Baton, një sekond Baton. Will be 8 points for stabilization the situation. Tani çështja është që unë i besoj në atë që është shpjeguar që plani i asocimit do tjetë i bazuar në 5 dhe në 8 pika për aktuimin e asociacionin verit Kosovës. And what is connection with Belgrad? Dhe cila është lidha me Beogradin? It's really hard to found any sources. Në Beograd sot është shumë e vështirë që të gjesh burime që të flasin në raport me këtë çështje. And in the last 3 months, 4 months, dhe në 3-4 muajt e fundit, ka qenë vërtet e vështirë. French German proposal was the credible sources. That was my cynicism about the Vučić, but okay, that was bad joke. Pra, propozimi franco-gjerman ishte gjëja më serioze që ka ndodhur muajt e fundit, dhe ishte ajo karta me cilën ka luajtur Vučić. Po kjo propozimi Edi Ramës, më ta pyes Dushanin. Propozimi Edi Ramës, Dushan. Jo, jo, a është djeni apo jo, kaq jo. Dushan, do you know about the Rama proposal? Unë luaj, flas për ta këtu Baton, jo për ata atje. Kërkojnë ndjes. Po, po. Okay. Do you know anything about Rama proposal? Për asociacion me kishe dhali për asociacion. About Rama? Oh my God, I'm really guilty. One of the guilty guy because he came in Serbia 2014. I'm really. Unë jam një nga fajtorët që ai ka ardhur në Serbi në 2014 dhe ndjej vetëm fajtor. Se e njeh vetë Ramën. I think that the visit was an icebreaking visit. And this guy is looking at some icebreaker. Unë mendoj që ai po është akullthyesi dhe ai po shikon që të vazhdoj në rrugën e thyrjes së akujve mes Kosovës. Pyetjen e fundit për sonte thuaj. The last question, Dushan. I have good. Ma le Dushanin vetë ta përshëndes, jo kështu. Po patjetër me Baton. O Baton, ta jap ty fjalën më herë pas Dushanit. Po, le në studio. Zë më thënë të lënë studio. Të dëgjoj, të më thënë lënë studio. Të dëgjoj. Të më dëgjoj mua? Jo, të dëgjoj Batonin se do të përshëndesë. Jo, pa tjetër, më nuk të ta ejtë, Dushanin, jo, pyetje fundit për Dushanin, Dushanin dhe orin. Last question for Dushan. E han gringot Albin Kurtin? Por të me han, të më thënë, e heqin qafe? Do you think the Americans will put down Mr. Kurti as Prime Minister? Sa mirë bëra që së përkëtheva. Mirë bëra. What was the question? Kurti will be punished? Yeah. Oh my God. If you'll be punished or not? No, surely not. But you know, this. Jo, nuk e besoj që do të ndëshkohet. Scholz, they must have found some Pedro. When they are organizing the carnival, in the end they had to blame somebody. Por drejtuesit e planit franco-gjerman, pra presidenti i Francës dhe kryeministri i Gjermanisë, nëse dështon këtë plan, do duhet gjenë një fajtor. Po pra. What's my opinion about, exactly about the problem? Opinioni im për problemin është kë? Is managing the policy of reciprocity, that his way of the making policy. Kurti po menagjon politikën e reciprocitetit, a i po kërkon që të përgjigjet me reciprocitet nda i Beogradit. In the one period of time, he was really, how to say, not only supporting, only was backing
from Berlin and France. Paris. Në një periudhë ko ai nuk ishte vetëm i suportuar nga Berlini dhe Parisi, po ai kishte mbrapa Berlini dhe Parisi në të protestë. In the time that became some kind of a provocation for Washington. Por në një moment caktuar kjo lidhje Kurtit me Berlinin dhe Parisin u konsiderua gati një provokim nga Washington. That momentum came with the attacks of protesters against the militars from NATO. Dhe momenti i shpërtimit ishte ai momenti kur ju gjuajt ushtarakëve të KFOR-it. And that moment Americans were shocked. We need immediately to stop any. Dhe në atë moment amerikanët të shokuar vendosën të ndryrin duke thënë ne duhet ta ndalojmë këtë gjë. And I think that they found that will be really nice from Paris, Scholz and Macron that was in Moldova to blame the Kurti, they will not blame them for no one voice, was not one voice. Dhe në atë moment ata pretenduan nga Kurti dhe nga Scholz që të mbajnë një qëndrim në raport me ngjarjen nga Macroni dhe nga Scholz për mbajnë një qëndrim për ngjarjen sepse kjo është një ngjarje që spatet asnjë sekondë deri në atë moment. Si mbaron kjo histori sepse dua, jo se nuk kemi kohë. Dushan. One sentence. Dushan. Dushan, të lutem, për ta mbyllur, vërtet se nuk kemi kohë. We want to close. Për ta mbyllur. Si mbaron kjo histori? Mbaron në dëm në disfavor të Kurtit dhe në favor të Vučićit apo Anasjeltas? What will be the outcoming? Vučić will win and Kurti will lose or vice versa? No, Kurti will be punished by elections. Unë mendoj që Kurti do ndëshkohet në zgjedhje, me zgjedhje. A do ndëshkohet me zgjedhje? Ah, d'accord, okay, elections in Kosovo, that's my opinion, he will win the majority. Who will create the government? Ai do të jetë forcë e parë, por nuk besoj që do të jetë mundur që ai ta krijojë qeverinë vetëm. Ah, kuptova. Dushan, faleminderit ri dhe pak me ne, sepse do ja fjalën Batonit tani. Baton. Falla Dushan. Ri dhe pak me ne, thuaj, mos e mbyll. Stay with us, please, Dushan. Baton, come in Belgrade once to me on the coffee. Ta primi kafe me Baton në Beograd, thot. Do vejë po të Zdravo, Dushane. Evo ovako, kao ti znaš, mi intelektualci nikad, u stvari, nikada ne uđemo u ovakve vode i mene boli čošak šta ljudi kažu, ali pošto je Čani rekao da hoće da bude u studiju, onda rekao sam ajde. Inače, to su za mene, nisu ni priče. Tani Baton, këtë që thesi e për këthejnë Karamusha sërbisht. Po, Karamusha, që tha? Jo. Jo, unë për i thash Dushanit, unë jeda sot për Çanin në studio, dhe unë për këto gjëra nuk del fare. Të falenderoj Baton, se unë e di që ti si ke qefto, po... Dhe nuk dal fare. Po ja vlente se të... Nuk do t'kisha premisa intelektuale kështu në vete, si kur të bishan pre e këtyre tashëpëmëve dhe këtyre montazëve në video. Rështë e pa shije të dalë... Si ishte montazë në video, ajo? Si ishte montazë? Jo, ishte... Ajo ishte shaka? A kësa të më thënë montazë në video. A, që kështë ti duhe që është prerë... Kur ti... Jo, prit pak se... E tash më stëmë asë ty që s'pe kuptonë. Qartë. Kur shkronjat nuk e kuptojnë cinizmin. A, po qartë. E një njeriu që është mranda studio nuk e kuptonë konteksin social. Rëthonat me këpo flet, e tjera, atëherë nuk përkthejet ajo se del banale. E shikon që... Dhe dalim që sharak ata që bëjnë video, dhe dalim që sharak na me bukë si emisiones, o këtë. Ja, sepse... Po, okej, o këty ta bëjt, ty ta bëjt se të komik, por nuk dal me sharuk si gjërat të cilat janë periferike, palidhje, banale, dhe nuk janë të emancipura realë. Dakor, nuk insistoj, po... Dhe s'ka në edukat më randa. Unë gjithës një them që kjo që ne bëm sot, këto 20 minuta kohë që kemi agjuar në sot Baton, javlenjë, se dhe kjo do jetë në rrëdhe sociale... Jo, për mu nuk javlenjë, Çani. Unë nuk kam nevoj mi dëshmu kërkuj shkronjet e mia, puna ime dhe gjitha është atë. Se qa bëjnë tjerë? Unë se bëra për ty. Me figurën, me ato, I don't care. Dakor. Nuk ma qosh, ja thuhet në Shqipë. Jo, nuk e nuk e, po sështë, mas pas sështë edukate imja që të flasë për atë gjëra, dhe nuk kam nevojas, mbrojas, të flasë për vetën. Unë jam, ky që jam dhe bëj atë që bëj mas miri.
Janë dakord, më janë dakord absolutisht nuk turë. Nuancat e pa shije, pa edukat, të cilët vijnë prej rrjeteve sociale, nuk janë pjesë e jetës tem. Dakord, dakord, po. Nuk i shijoj fare. Jemi dakord, po gjithsesi ne duhet të flasim për diçka apo jo kur ndodh një keq kuptim. Po falni, s'kam problem se për. Ne ta marrim pyetjen. Unë të falenderoj gjithsesi që ti pranove ftesën time, e di që nuk para ai bën këto sqarime. Falenderoj shumë ta thash disa herë. Je shumë mirë. Është banale çani, është banale. Nuk është banale sepse jo, se humori Dushanit ishte shumë interesant. Jo, mua vjen turp. Që? Me fol me Dushanin, një sociolog me një pedigre të jashtëzakonshme, me fol për këto gjëra, se më vjen turp, marrë është me fol. Mu mbledh 6 vjet në studio me fol për një cinizëm të një njeri në studio. Aha. Do me thonë, nuk kam fjallë. Po jam dakord me ty, më valla, po ti ishe bërë në nivele akademike, elitare, që do flitej nga një grup i vogël njerëz. Dushko, është që reqin ashtu. Dushko, është që reqin. Onë është sa më rekoja. A sa për qenë. Meni e zhalos të da ovo në jednu emisiju da govorim o vakën ashtu. Nika të zhivotu në një jednu emisiju. E ku të andërshtem, be careful. E kupton ai shqip. Be careful, kujdes. Don't care. E Dushan. Dushan, nëpërmjet Batonit. Po asoj Dushanit, po asoj Dushanit që mua vjen keq që të kam futur në studio. Po pse më çon në studio këtë njerë? Pse e lidh me këtë timë? Po nuk bëhet emision për kësi gjë. Po mos po bëj emision më valla, 20 minuta o Baton. Se e ngatron emisioni im është 4 orë, 3 orë valla. Ishte një Ore nganjëherë. Ore Baton, ti bësh kus më njeh mua. Un merrem, kam 20 vjet që merrem nga ndonjëherë me gjëra shumë më sipërfaqësore dhe i trajtoj me seriozitet të paparë, se më pëlqen kështu jam unë. Dhe ti jo më kot pranove. Tani të lutem mos na relativizo këtë punë. Mos relativizo. Jo. Nuk... Un për relativizoj. Me ask you something. Dushan, po thuaj, Baton pay to you to organize it. Atë ka pagu Batonin të organizosh këtë? Ja, shikon që e kuptoj, Bravo, bravo. Pra e kupton Baton, e kupton që është normale e gjitha kjo? Kjo që bëjun është normale. A, mirë, në rregull. Kjo që bëjun është normale. Komentet që bëjnë lart e poshtë nga idiotët që s'kuptojnë humorin, kjo s'është problemi im. Unë pikërisht jam këtu për të denoncuar idiotësinë që kemi rreth rrotull këtë planet. Kjo është krajësia ime e madhe, kupton? Unë kuptova diçka tjetër. Çfarë kuptove kjo? Që Dushani kupton shqip. Dushan, a flet shqip? Po. Kupton nga pak shqip. Po, kupton. Po si e ka pa unë? Po ti si e ka pa? Nga mimika. Ai gjithkohon e kuptonte. Herën e fundit me Dushanin kam qenë për darg të shkëmbi kavajës. E pa vetë. Dushane, you remember Dushanit? Yes. You remember we been last time some years ago in dinner in Kavaj in Durrës in the seaside. Of course. Yeah. So we are waiting you to come back again to go for fish. Ja gjendi sër me këtë prave kula mund jeta gjendi sër. Prave kula Kavaja. Atëre ve kula mund jeta. Ja, shkëmbi Kavajës. Atëre ve kula mund jeta gjendi Beogradit apo jo? Sigurisht, e dëshuar. A Dushan? Këtu jemi të gjithë jam gjithë të Beogradit. Batoni s'më pushtive kjo se është mësuar i shkëdit. Çfarë si thon ka gjithë jetën e vet. Ndërkohë që Batoni haron që për ne këtu është lajm, është bukur shumë, është interesante gjitha. Po si bukur më bukur. Po ti vetëm e merr kështu më bukur, sepse për mua kjo nuk ka që më të bukur, mund të rija 3 orë më me këtë histori, 3 orë më është një mrekulli. Ça Baton Çani ka 25 vjet që është agjenti grek. Unë kam 25 vjet që më ton agjenti grekve, më dhe Afinës, e kupton? Dhe vdes. Vdes. Akushe me ponao, i kardikja mu kodevi. Falenderoj jashtë masë Baton Axhiu, zonja zotrinë dhe Dushani, po duat i them, Batoni është i lirë të vi kur doja dhe pse ai zgjendos se ka detyrime kontrolli. Jo, ma thuj cilat pyetje ke, jam këtu. Jo, s'ka. Minuta, se unë s'kam fillu ende me fol. Mos! Nëse ke ditë. Mos ta iku. Po jo, unë s'kisha pyetje sot për ty, vetëm për të ftova. A, po mirë atë. Jo, realisht të kam ftuar vetëm për të pjesë, se pjesa tjetër do diskutojmë, kemi kohë, s'ka problem. Okay. Baton, je i madh, falenderoj shumë. Dushan, thank you. Jo, prit. Do i thuar Dushanit që kur të vinë në Tiranë. So next time when you are in Tirana, yeah. Të lutem sure. Të gjej një mundësi me Baton. I will bring with me Grener and Baton and me, that will be the nice show, believe me. Do marr me vetë Grener dhe Batonin do vim studio dot. Bravo. Do bëjmë të gjithë me. I pres. Do bëjmë një show të bukur. Just to know for Ramush Haridar. Do marr dhe Ramush. Don't forget Ramush. Just to know Dushan for audience. Yeah. Ju themi shikuesve
Me and Dusan, we know each other more than 30 years. Ça fot kuva? From 92. Unë dhe Dusani jemi prej 30 vjetësh. Prej vitit 92-93 dhe i kemi përjetuar të gjitha vështërsit politike në kohën e Miloševićit, gjithashtu Dushani në mënyrën e vetë, unë në mënyrën time. Baton, falenderoj shumë. Dushan, falenderoj tani. See you, Dushan. Thank you very much. Falla, Dushane. Rjedhëm. Valla. Valla. E përcjellim me muzikë duart okiti Batonit dhe Dushanit.